Partia Demokratike ka denoncuar në SPAK deputetin socialist Jurgis Çyrbja, drejtuesin politik të qarkut të Durrësit Ardian Çela, 21 zyrtar të pushtetit vendor dhe qendror, si dhe 22 aktivistë të Partisë Socialiste. Për Jurgis Çyrben, ka një padi të veçantë për akuzën e shpërdorimit të detyres, e kjo lidhet me periudhën kura i ka kryer detyren e drejtorit të hipotekave në Durrës. E theksoj brenda të njëjtës ditë, ka firmosur dy akte për të njëjtën pronë për dy persona të ndryshëm. Pra kam bivendosur të njëjtën pronë brenda të njëjtës ditë dhe ju ka dhënë dy personave të ndryshëm. Ky është vetëm njëri prej akteve. Unë kam dorëzuar në SPAK 5 akte të ngjashme që flitet për shkelje të ndryshme. Ndërsa sa i përket zyrtarëve të administratës dhe aktivistëve socialistë, ata akuzohen për korrupsion zgjedhor, kanosje dhe dhunim ndaj pjesëmarrësve në zgjedhje, korrupsion pasiv në zgjedhje, marrje të palishme të dokumentave të identifikimit. Janë dhe kryetari dhe nën kryetari bashkisë Shijakut, si dhe dy trafikantë njohur në Shijak, Jul Balla dhe Alt Hajri, personat njohur për precedentet e tyre penal që sot janë angazhuar totalisht në blerjen e votave në Shijak. Edi Paloka tha se për çdo emër të denoncuar, SPAK-i ka kërkuar edhe numrat e telefonit, gjë që sipas tij Partia Demokratike e ka bërë duke i ofruar edhe fakte konkrete për akuzat.